Unë nuk përcaktova për teatr dhe nuk jam penduar. Edhe deri sot. Unë mendoj që do të jetë deri në fund. Heq e penduar, heq e? Heq e penduar. Intelektuali i nivelit evropian, është njëri nga dramaturgët më të mirë në Evropë. Ju se me pak diferencë, një 4-5 vjet i kemi. Po, ishe më i madh ti. Shkruaj. Shkruaj sepse... Deti do të shkoj, e si dit e nat. Të mbaj krye moti pjesërishëm me krye bubullim dhe krye vetimat të ndryshme dhe vende vende me blush kafure. Shqyre, sociolog, filozof, gazetar, opinionist, të të... Ti zëtni që 20 vjetë këta nuk e kanë hek burën, po me në një na për 3 mujë mi aveka? Oj, mutër, hajde ta sheke bura zemonin pi televizor. Ty bëdhe trapin për mas mirë për ta që. Tash kur se bo njëri me tamlin e nanës, me të lëbës veç veç ki mu bo. Rëndë të kërë me vila, në mozisim krokodil.